folur për protestën e 7 korrikut. Në orën 19 ka ftuar shqiptarët në një protest mbarkombëtare për të protestuar kundër qeverisë. Rama nuk ka hikur, por do t'i kjo shprehur zoti Berisha, teksa tashmë ka hyrë në seancë plenare. Do të shkojmë tek seanca për të ndjekur zhvillimet e saj. Dhe mori këtë vendim. Po u citoj, pasi u njo me dokumentacionin, Komiteti Investimeve Strategjike vendosi miratimin e statusit investitor strategjik për projektin Dremades Luxury Suites me subjektin AGTCC SHPK. Në fund të vendimit, keni firmën e Kryeministrit. Ky është vendimi me firmë të Kryeministrit. A e dinte Kryeministri se me këto firma, me këtë firmë, po jepte ministres jashtme statusin e investitorit strategjik? A e dinte Kryeministri se me këtë firmë po i vinte paratë buxhetit të shtetit, pra paratë taksave të qytetarëve në funksion të një investimi privat të ministres së jashtme dhe bashortit të saj? A e dinte Edi Rama se po i falte plazhin publik për 30 vjet ministres? Dhe në fund, a e dinte Kryeministri se përmes këtij vendimi po i falte taksat kompanisë së ministres së jashtme? Unë besoj se po, e dinte shumë mirë, bile. Së pari sepse aty favorisht e i drejt për drejt, kompania AGTCC është në pronësi të zotit Gaci, bashorti të ministres jashtme. Së dyti, ngjarjet që rodhën më pas dëshmojnë pas një dyshim se të gjithë ishin djeni. Pasi miratuan vendimin për t'i dhënë statusin e investitorit strategjik familjes së ministres jashtme, dikush me sa duket u ndërgjegjësua për atë që kishte bërë. Ishin të vetëdijshëm se kishin bërë një krim. Familja Gjaçka ishte vetëdijshme se përfitimet ishin në shkeljet kushtetutës. Tani duhet gjetur një rrugë për të mashtruar ligjin, por pa e hequr dorë nga afera. Dhe çfarë ndodhi më pas? Për të mashtruar ligjin në datën 26 qershor 2021, familja ministrore krijon një kompani me një emër shumë të ngjashëm me emrin e kompanisë së parë që u shpall investitor strategjik, AGTCC Hotel Management SHPK. Por këtë radhë, jo në emër të bashortit, por në emër të një personi të afërt, shumë të ngushtë. Tre javë pas krimit të kësaj kompanie, në datën 15 korrik 2021, Edi Rama ndryshoi vendimin e mëparshëm, duke shtuar si investitor strategjik dhe përfitues kompaninë AGTCC Hotel Management në pronësi të shtetas amerikane, zonjës Sutton. Por çfarë është kompania e re? Pronarja e saj në letra është një shtetas amerikane, vetëm 31 vjeç, pas një kapital fillestar dhe pas një background në biznesin e hotelerisë, aq më pak në atë të brendeve ndërkombëtare. Kapitali vetëm i saj është bashkëtesa me vllajin e ministres së jashtme. Përveç lajmeve të dalë në për media që vërtetojnë lidhjen midis vllajt të Gjaçkës dhe zonjës Sutton, këtu kemi dy dokumenta që të dy, si vllaj dhe zonja Sutton, kanë deklaruar që jetojnë në të njëjtën adresë. Praktikisht, bashkëtojnë në të njëjtën adresë, në dy dokumenta zyrtarë të ndryshëm. Në fakt, lidhja e kompanisë me familjen e ministres së jashtme nuk ka qenë e vështirë për të konstatuar. Që në emër madje, kompania bashortit e ka emrin AGTCC SHPK, kompania në emër të kunatës e ka emrin AGTCC Hotel Management. Por pavarësisht saj, qeveria e thelloi zullumin. Në 2 mars të këtij viti, Edi Rama mblodhi qeverinë dhe me vendim qeverie miratoi dhënien e pronës publike në Imar për 30 vjet te kompania AGTCC Hotel Management. Pasi mediat publikuan skandalin, zoti Gaci u detyrua të pohonte publikisht se investitori strategjik ishte ai, pasi edhe pas kompanisë së re qëndronte po ai. Tani unë e thash edhe më lart. Pas rrëzimit të regjimit komunist në këtë parlament janë aprovuar pjesa më e madhe e vjedhjeve që kanë bërë Shqipërinë një nga vendet më të korruptuara në botë dhe kanë bërë shqiptarët popullin më të varfër në Europë. Por guximin për t'i kaluar ministres pronën publike në përdorim e pati vetëm kjo qeveri.
në shkelje të hapur të kushtetutës dhe pas një frik nga ligji. Kushtetuta e Shqipërisë në nënin 70.4 është e qartë. Deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprim tarifë dimpruese që përfiton nga pasuria e shtetit ose pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuri të këtyre. Shqiptarët i kanë dhënë Ramës Çelsin e arkës së shtetit, i ka dhënë të drejtën të firmos për përdorimin e pronës publike. Kryeministri duhet të sqarojë sot shqiptarët kur firmosin VKM-n që i heq qytetarëve të drejtën e përdorimit të pronës dhe ja kalon zonjës Saton. A e dinte që ajo ishte kunata e Gjaxhkës? A janë privilegjet që burojnë nga statusi investitori strategjik për një ministër në përputhje me kushtetutën? A mund të mbajë më postin e qeveri dhe mandatin e deputetit ministra jashme pas kësaj? Mbaroj koha, ju lutem. Do vijoni prapë, keni prapë në sufit. Zonja Spiropali, keni fjalën, koha në dispozicion deri në 20 minuta. I nderuar Zoti Sheaj, faleminderit për pyetjet tuaja. Ekziston një bindje që shkon për te i kësaj sale, që pretendon me drejtë se nuk ka pyetje të gabuara, por përgjigje të tilla. Edhe pse ky nuk është rasti, sepse si pas meje, gabimi më shumë se te pyetjet që janë të tilla, jeni ju vetë personi i gabuar për t'i ngritur këto pikpyetje. Do të më dukej shumë normale që kjo interpelancë të kërkoj nga të tjerë deputet, nga kjo anë e vuajtur e parlamentit, nga të gjitha ata që kanë rëmbyer flamurin e protagonizmit politik dhe linçimit publik, pa mundur të bëjnë politik, që flasin për ekonomi duke menduar xhepin e tyre dhe duke bërtitur këtu për mëkate e gjëma duke mallkuar gjithçka që mendojnë se nuk ka marrëdhënie me xhepin e tyre. Sipas asaj sindromës së famshme që po tisha unë aty, kush e di ç'do bëja. Dhe për më shumë, shpesh e më shpesh, mendojnë jo me logjik, por i nënshtrohen arsyes së xhepit vetjak. Ju, Zoti Sheaj, si një njeri që e keni njohur biznesin dhe suksesin në biznes, dhe po tentoni të bëni të njëjtën gjë në politik, duhet se minimalisht po dëshmoni mos kuptim në rastin më të mirë, ose bashkë me të tjerë, në rastin e kërkesës absurde për ngritjen e një gjyqi popullor në formën e një komisioni hetimor për investimet strategjike, po tentoni vijimësisht të cënoni thelbësisht reputacionin e subjekteve investuese dhe jo më pak dhe të klimës së investimeve në vend. Mos qesh gaz, se shumë gaz të papërmbajtur ke këto kohë. Duke qënë se ju vetë jeni një blet e artë e biznesit, lejomni t'ju them me shumë modesti se fortuna që ngrini në gotat e dollisë tuaj kundër qeverisë dhe biznesit është më shumë se një zukatje grenze e zemruar tashmë. Investimet strategjike janë një mundësi, një potencial, mos fol nga vendi, një potencial zhvillimi dhe si projekte të cilat meritojnë mbështetje. Ju lutem mos flisni nga vendi se ju është bërë zakon, Zoti Bardhi. Jo, mos flisni nga vendi. Do dalë dhe aty. Dëgjojmë edhe organeve shtetërore. Nuk flasim nga vendi. Edhe pse fatkeqësisht ato janë sot shndërruar në ushqimin e radhës për traditën e vjetër politike të përbaltjes të kudo dhe të kujdo në emër të sulmit ndaj qeverisë. Duhet të sqaroj jo ju, se ju e dini mirë ç'po bëni, por qytetarët e këtij vendi, se statusi investitori strategjik nuk është një favor, siç thatë ju, apo një dhuratë që qeveria në mënyrë selektive u bë ka individve të caktuar, po një e drejtë ligjore që u jepet investitorve që plotësojnë kriteret ligjore për ta marrë atë. Kundrejt, pa tjetër, një të mire publike që këta investitori sjellin vendit, qofshin këta investitor vendas apo të huaj.
Qeveria Rama ka pasur dhe ka në fokun e sesaj nxitjen dhe tërheqjen e investimeve duke promovuar klimën e biznesit. Procedura lehtësuese, masa mbështetëse, kuadrin ligjor favorizues, me synim afrimin e investitorve si vendas, si tuaj, kjo s'ka asnjë ndryshim, të drejtë për drejta në Shqipëri, si dhe promovimin e potencialit turistik të vendit ton dhe zhvillimit ekonomik edhe për me zgjimit të kapitalit vendas. Pra jemi ne që i nxisim investitorët, vinë dhe nuk është e kundërta, ne që kemi marrë peng, edhe po presim tani të japim favore për njërin apo tjetrin. E keni gabim, është dhe më shumë sa ajo që thoni ju. Duat kaloj pa u zgjatur të pyetjet tuaja, një më një, të cilat janë në thelb e njëjta pyetje, po që ju e keni parashtruar me tonin e një prokurori apo të një drejtusi të një komisioni jetimor, si duket në gardë të ethshme me gazin, që nga ana e ti kërkon të imitoj joridën e komisionit. Po gjithsesi, kjo është puna juaj dhe nuk na takon, tani unë po hyj këtu te përgjigjet e pyetjeve tuaja. Pyetja e parë që nuk po e lexoj se e lexuat ju me shumë patos, së pari, pyetja e shtruar ka kryekput një terminologji të gabuar, pasi në asnjë parashikim ligjor dhe në asnjë dispozit referuese të vendimeve të Komitetit Investimeve Strategjike nuk përdoret termi përfitues bregdeti. Përfitues bregdeti janë ata që shijojnë bukuritë natyrore të bregdetit tyre. Ton, bregdeti është pasuri kombëtare, shtetërore, njohur nga kushtetuta, i cili vetëm mund të lihet në përdorim për hapësirën e plazhit dhe asnjë rast ai nuk mund të përfitohet. Ju vjoni me motivet, se me gjuhën e prokurorit pa tjetër. Vendimit këshillit ministrave vjen si rredhoi e parashikimit ligjor të ligjit investimeve strategjike si pas të cilit. Vendimet e Komitetit Investimeve Strategjike janë vendime në parim, dhe se ato shoqërohen me një vendim të këshillit ministrave për mes të cilit realizohet miratimi përfundimtar i zonës së detit, i plazhit pra, në funksion të realizimit të projektit të investitorit strategjik. Në rastin konkret ka patur një vendim të Komitetit Investimeve Strategjike, i cili ka pararendur vendimin e këshillit ministrave pas një derivat i ligjit, nuk është një përfitim i ri i subjektit. Dhe po ta kërkoni e gjeni, jam e sigur që e keni lexuar, po ndoshta nuk e di se keni kuptuar. Për të cilin vendim të Komitetit Investimeve Strategjike, do ju japim përgjigje te pyetja juaj e dytë identike me të parën. Tani